O nën, unë rritem, por tek nëna ime jam akoma I vogël. Unë thinjem, por tek nëna ime jam akoma fëmijë. Ajo është e vetmja që për hatër timin ka derdhur lotin, qumshtin dhe gjakun e saj. Më harroi e krejt njerëzia, vetëm nëna ime jo. Më kthyen shpinën të gjithë, vetëm nëna ime jo. Unë ndryshua gjithë botën ndaj meje, vetëm nëna ime jo. O nëna ime, seherë e ke larë fytyrën tënde të bukur me lodhë të mërzisë. Atëherë kur unë udhëtoja dikun, seherë e ke lënë gjumin e shishëm kur unë mungoja. E seherë o nën, I thelam të mirë jastëkot kur unë së mursha e lëngoja. O nëna ime, kur unë kthehesha nga udhëtimi, ti më prisit e dera, e lotët të pikonin nga gëzimi. E kur dilja nga shtëpia, ti qëndroje në derë me një zemër që dëshironte të dilte nga krahërori për shkak të pikëllimit. Oh, nëna ime, më mbajte ndërmjet brinjeve tua, atyre ditëve të dhimbjeve dhe torturave, më mbajte ndërmjet rënkimeve dhe ofëve tua. Kombinove sjelljen tënde ndaj meje me puthjet e dashurisë dhe buzëqeshjen ndriçuese. Nëna ime, ti nuk fjete, gjersa gjumi I vizitonte çepallat e mia, e nuk u qetësove dhe su bërë rahat, derisa gëzimet dhe ngazëllimet ktheheshin nga unë. Kur unë buzëqesha, ti qeshesh, megjithse nuk e dije fare shkakun e buzëqeshjes sime. E kur unë zymtohesha, ti qaje, megjithse nuk e dije fare shkakun e zymtimit tim. Ti isha ajo zemërbutja që më arsyetoi mua, fëmijën tënd përpara se të gaboja. Më falje gabimin përpara se të shprehja pendes dhe kërkim falje. E më shiroje dhe toleroje përpara se unë të justifikoja gabimin tim. Oh, o nëna ime, I besoje fort atij që më lavdëronte mua, po edhe nëse ai më hypte aq lart sa që më bënte shembull I botës, kurse e përgënjështroje fort ato që më shante dhe kritikonte mua. Po, edhe nëse ai ishte njëri I besueshëm dhe I veshur me cilësi të drejtësisë. Po, ti ishe e vetmja e këtij nënqielli që ishe angazhuar dhe e zënë me çështjen time. Kjo sepse ti ishe seriozisht e prekupuar për mua, nga se synimi yt kryesor I jetës sate isha unë. O nëna ime, njëkohësisht edhe më bëi mirë, po edhe më kërkoi ndjes për ndonjë gabim të vogël eventual. Më ushqeje, madje e shkrije ndaj meje mallin, ndjenjen e asaj të shtrenjtës tënde dashuri, edhe prap se prap dëshiroje që këtë ta bëj akoma më shumë. O nëna ime, sikur t'i laja këmbët e tua me lotët e thellësirave të shpirtit tim, e këpucët e tua t'i mbaja në shfaqjen e jetës sime. Nuk e di. Nuk e di si mund të bëj për ty ndonjë të mirë, ndërkohë që ti o nëna ime e bëre barkun tënd shtrat për mua, kurse gjirin tënd bërim I ushqimit për mua, e preherin tënd bolesë dhe vend ngroje për mua. Si ta kthej unë ty të mirën tënde kur ti u thinje, o nën, për të më bërë mua të lumtur, I lodhe kockat e trupit për të më rahatuar mua. E lakove shpinën tënde për të më begatuar mua jetën. Ti lutove edhe atëherë kur unë kisha gëzim, po edhe atëherë kur kisha pikëllim. Edhe këtë bëre vetëm për mua.
O nëna ime, pashikon njëherë në fytyrën tënde e cila i ngjan si një flete musafi, ku në të koha i ka shkruar vuajtjet dhe përpelitjet e tua e ngjarjet interesante për shkakun tim. O nëna ime, unë përballë te jam plot turp e fytyrës kuqur, teksa të shoh ty që je në kulmin e pleqërisë, kurse unë jam në lulën e rinisë. Ti ishe vetëm e krijesë në botë që qëndrove me mua, kur shokët më nënvlerësuan e kur besnikët më tradhuan. Qëndrove me mua me zemër tënde të butë, me lotët e tu të rrjedhshëm, me përkraje, me puthje, me përqafoje, me ngushëlloje, luteshe për mua. Thjesht, me shpirtin tënd të delir, merrje pjesë në dhimbjet e mia. O nën, po i shoh vitet e tua të cilat kalojnë dhe që po dobësojnë qenjen tënde. E kujtoj e pyes, sa mirësi, pusqeshje, puthje e lot ke shpenzuar për mua. As që ke kërkuar për të gjitha këto falëndrime, pagesa e shpërblime. Të shoh ty se si je duke u afruar t'i japësh fundin kësaj jete, ndërsa unë tani ja kam filluar asaj. Trupi im i zhvilluar nga qumësht e ty, faqet e mia u lan nga lotët e tu, koka ime mbiju flok nga puthjet e tua, suksesi u miqësua me mua. O nën, nga lutjet e tua, teksa e shoh veten time, pozitën, vlerën dhe vendin tim ndërmjet njerëzve, por për ty unë me gjithë këto jam ai voglushi yt i dykurshëm, ai voglushi yt i lazdruar. Ti o nën, je zonja kurse unë jam shërbëtori yt. Ti je nëna kurse unë jam biri. Ti je shkolla, unë jam nxënësi. Ti je pema kurse unë jam fryti. Po, ti je gjithçka në jetën time, o nëna ime dashur. Përktheu dhe përshtati Agron Islami.